Aldo, më të të pyes pak, zoti Gzim Hoxha po thoshte pak më përpara se shqiptarët të duhet të marrin një farë mënyrë kredi për të përballuar një makinë të mirë, jo luksoze, tha zoti Gzim Hoxha, në mënyrë që kjo makina të ketë disa lloj shërbimesh që sigurisht kujdesen për sigurinë e personit. A është një lloj praktike e zakonshme në Zvicër që të merret kredi për të blerë një makinë dhe makinat tani në Zvicër janë naft apo janë elektrike? Si ka ndryshuar trendi? Zvicra ka 9 milion qytetar banor. Parku mjeteve është 6 milion mjete. Pra 6 milion janë vetura, kamion, autobus, shërbimit urban. Dhe vetëm në 2023 janë ble 230.000 mjete të reja. Pra modelet 2023, ku makina më shitur është Tesla Model Y, që është ajo elektrike, me 6200 automjete të blera. Pra Tesla 6200 automjete janë blerë vetëm brenda një viti në Zvicër. 2023. Çfarë vlere ka? Pak a shumë një Tesla e tillë? Një Tesla që është më e lira vlen të 60.000 franka, që janë gati 62.000 euro. Okay. 62.000 euro. Më e lira, thua, po më e shtrenjta? Po shkon dhe 120.000, 150.000 mbarë nga aksesor që ti monton. E kuptoj, pra le të themi mesatarisht një makinë mes këtyre dy vlerave mund tjetë të 80.000 euro. Mesatarisht, Por duhet të theksoj faktin që këtu ka dhe makina më të lira këtu në Zvicër, si që është Fiat elektrik, që ka një kostë 20.000 franga, si që është edhe Dacia, makina rumune, sepse kam konstatu që në Zvicër ka dhe makina kineze. Kanë koston të 30-35.000 euro. Elektrike po ashtu? Pra, do po flasim tërkohës vetëm për makina elektrike deri tani. Po, po, për makina elektrike. Normalisht në Zvicër mbi zotron benzina, makinat me benzinë, sepse edhe benzina është më e lirë se sa nafta. Kjo ndikon shumë edhe të ndotja ambientit. Tu, se duhet ta krahasojmë, domethënë, duke lënë jashtë makinat elektrike, makinat me benzin janë 70% e parkut që qarkullojnë të automjeteve dhe 30% janë makina me naftë. A, me naftë. Po, po shumë makinat, pak janë me naftë. Po, makinat elektrike, sepse i bie se makinat elektrike nuk zënë fare në këtë 100% që në tënë, se 70% me 30%. E krasova, do me thonë, duke hequr makinat elektrike. Duke hequr makinat elektrike. Po makinat elektrike, dihet sa përqind të automjeteve në përgjithësi zënë në Zvicër? Si pas shtetit Zvicër janë 35%. 35% e makinave në total janë makina elektrike. Kurse 65% janë makina me benzin dhe me naft, ku më pas nda dhe kjo përqind jashtu si kurse nga të regove. Okay. Të automjetëve ku bëjnë, ku përfshien autobuzët edhe mjetet e rënda, sepse këtu në Zvicër ka shumë kamion, kam vure unë duke qenë vetë kamionist, do me thënë, të markës Hyundai, komplet elektrik, dhe gjithashtu dhe Volvo. U bot 2 vjetë që Volvot elektrike, pra kamion i 100% elektrik, qarkullojnë në qendrat e qytetëve zvicëriane duke shpërndarë